Se ta bojnë, ta bojnë një atër që s'ju mërë menja ke. E bro, të e ki fursa. Sistem tjegër, shkota është e nërë dhe, shkota djegi komitet partijet, nuk e kushtë me djegë edhe i salip, e ki fursa, socialiste. E ju se dëllimi e thyrë prapë, këm duke tërpë, tërpë për ju si e mërë një krejnit për i rogë, tërpë për ju si e mërë një krejnit për i drogë. Dhe policishtë në të provoku, sa për një fursa. Te e ki fursa, thërë.